Përshëndetje, njerëz! Unë jam Arizoni. Unë jam Brikena. Unë jam Lumja. Edhe sot jam gati me bu një video se ju pëlqejnë publikut kogja video me neve treve, të më thonë që po bëjmë pyetje, edhe që si herë kena vendosë diçka tjetër. Si cili kena ka tri letra me emra të. Arizoni, Brikena edhe Lumja. Ku i kam qëto 10 pyetje, që GPT-ja dhe më thonë që na i ka bo, cili ma përpara, ose kush ka gjasa, dhe më thonë që shka, edhe na për qatë mirë që menojmë, veç kena me qitë emrin e tina, me kallzu, edhe thënë që prap, me diskutu pse qysh edhe tek. Rregullat e thjeshta, qarta, Sa? mira. Pra me pyetjen e parë. Cili ma përpara vonohet gjithmonë kur ka naj termin, naj takim, naj pa marrë parasysh çka? Na, Pero së kom leq të, Tash. Asën në fakt se kom shumë letë të. po të kam shumë leq. unë e dhejt. A ne zo? Dhe ne? Ai zoti. Lumja. A ke vrejt që sa herë dojna me dojnë, për shembull Lumja, tu më gotë dhoma, diçka ashtu. Po, një Me si ju didel. nuk më kallzoni me fakt. Ha. Po. Kur s'ka dhënë me pa. Është pak e vërtet kjo që pe thata. Unë s'po di, dhe e po tha shumë të thjesht që ta vetën edhe pse sa shumë zvanun aty po kam ndodhur një herë aty. Po, Edhe ti punosh. Cili ma përpara flen me telefon në dorë? A. Dal shteti. Jam në tem ose është që nga dhe. Tre, dë, një. Unë! So herë, na ka dhënë mame thot që e ka kish, ju me e shpin me pa bateri, se e Pa kish ka, bateri. se e kish ka gjumë me telefonin në dorë. Bateri. E kush flen me telefon do? Ti e lëshon telefonin me këshir për me flajt. E kjo që të ndëmë edhe ti? Po që. E tash ti, veç pak kjo palej. Nuk e pyetja kush e lëshon telefonin, Jo, valla. jo, ka dal. Bën e kap gjumë, valla, Ty. të lëshon telefon. E ty. Cili ma përpara nervozohet për sene të vogla. Këtu e kom zëra si dy atje na. Hajde. 3, 2, 1. Okej. Të më thënë që e pranu me me djetë, plot që nervozohet sa lidhje. Ani, okej, jo realist. Furnisim, furnisim aty. Edhe ti buhesh nervoz, Amo jo. Jo. Po lumja ka një sen, tamam bëhet nervoz pa më parasysh për çka, ë mas një minuti, ku valla, edhe që, do më thonë, u harru, ose që shka në rregull, do më thonë, gjithë shka është në rregull. Ose u shku në bëmë më. Po, Që e pak ma shpesh. pyetja e pestë, do më thonë, deti gjysa e pyetjeve erdhën. Cili ma përpara, harron me ble diçka në market, kur të thot, tjetër kush. Leje që ta. Po që, po në harrojmë ka pak, ka pak, është normale. Po ku e në mramë që nuk harro me të, Kohën e mramë. dhe, ne. Kohën e mramë. Pse unë? Po dhe ti vëlla, se mund bjen me të thonë ty bleshto, bleshto. Do më thonë dy sene me të thonë blej njënën e harron gjë. Jo kingi, S'di, jo jo. kingi. Unë e pranoj më duket vetja që harroj shumë, shumë sa më. Kis Po një jo, se mund të qoj ma shpesh me ble, edhe ma me shumicë me ble, ku mos me harru? Po, a që problemi Lumja, ka trotinetin, Allah. E ka Se ti si hyp të tinetit. S'demi kjo, ti që jam mësu, që mjeti që si mësu hiq. Cili ma përpara, kur i kish rani ushqim që atë kohë në tokë, e kish marrë, i tokë edhe e kish hongër pik problemi. A thu, Sa na, asën. 3, 2, 1. Bravo. A ka diçka të keqe? Jo, jo, edhe unë e kisha marrë, a din, po, ka Po. një herë, në do momente, në shembull i thom, po, lese, ç'tu ke ti, po, kjo apet e merr vesh. Po momenti. A u din varë, dhe më thonë. Gjithmonë them, kujna kun të vegjël, kena hungër mulla ose bukë me sheqer në rrugë. Po, vëlla, gjithë, Na ka ra në tokë, shkoj sheqeri. e kena puk në dy. Sheqer, të kena puk në dy, bukën dhe kena hungër apet. Qa u bërë këto? Nese, ti që dishe me thonë? Jo, s'di. S'di, valla. Harrova. Pyetja e 7. Cili më përpara rrëshet, do më thonë rrëshet pahiri edhe mundet me shajt para një fëmije. Kuj para, thjesht para fëmijëve që s'bën me të një të shajt. Pa marrë parasysh kujna janë, a janë rrugë qysh. Fal. Qëre, tash lumë, na nuk e kena një kurrë. Po, a di qa po më nej? Për dhe sa s'ka qit as një herë. Po, A di po s'ka e babë që ma bë mu, të du të pse, babë mu, a vë dhe, me po më ku nervoz fort të ngën. A mo shembull, na sa kish, jo, i thë babë. a pi këtheni e ato je? 3, 2, 1. Qo me tjatë, qo me tjatë, me tjatë, me tjatë. Qo me tjatë, me tjatë. Cila? Ma hup Pse, more, po boni pa ftyrë. Jo. Unë ju kam gëtojme. Po më shoja, po më, po më së të shoj, po. Ti a? Jo. Shohet ka herë burë. Të shoh, çfarë ti më e di figurë. Unë nuk është që shkoj fort shpesh. Unë më shumë shkoj në në Komunikacion. Në komunikacion. Ama unë që akoma në kam fjalën fakt. Faktura. E kam do kena gjithmonë për sot që është fakturë, për faktura kam fjalën. Ama kështu se kam fort zakon, a ke nuk ka ndodhur. Ja. Po ma përpara, do të gjithmonë është kjo ma përpara. Kur gjos na ka ndodhur shembull ose në diçka po thjesht është cilit ma përpara kështë më të ndodhur, na shaka më në ty. Në është. Po besoj. Qa GPT e i ka bu? Hajde, bro. Ata. Pyetja e tetë. Cili është gjendje me të disponu kur ti je, do më thonë, jo në disponim, ose ketë. Veç kërë me disponu, gjithë se cili vetë, për Jo, jo, vetë. shembull, unë, do më thonë, cili është ai person që e dis, që kur të është dikush keq, cili për neve Ah. është në gjendje e ka atë aftësinë Okej. ose çka, më thonë, për me disponu çfarë të thonë. 3, 2, 1. Shumë e vërtetë e kisa. Faleminderit. Unë e vështë nervozoj më shumë. Jo ma i klaun i shtëpisë, do? A se folim na ma. Ai orangutan. Cili ka me jetu ma gatë? Një. Tre, të, një. Lumja e ka rrafsh Unë jam të dyja. king. Unë jam king. Do me thonë nuk e lodh kryt për kur gjë. Kjo s'lopë. Kjo ka me jetu për Ka me gatë, jetu se janë për një jetë. veshë për sen. Jo, unë, unë, valla. Që, që menon të? Unë që kam jetu për gatë. Po, a? Ti ke me jetu për gatë që jetë mendime ka njerë që shtot, të hi filluta, Unë? Unë Unë? thjesht e planifikoj jetën. ti, bravo, i Po. jam, Unë, ymrit për gjysë. hajtë si ju kallëzoj. Në dhe diqare. Nëse është ju pëlqy kjo video, gjithsesi like, Shumë e shkurt në këtë. Qysh një po më të pyetje. Shumë e mirë. Cili është gjendje, mos mu lodh kur, pa marrë parasysh sa është ora kështu, edhe me nesh në disponim. Tre, dy, një. Ti ja ke huq, të ta më të gjetë, pika e parë. Jo që le më të foli unë një herë. Aj. Se me mu kena, sot dhe që është edhe pa disponim, me mu rrin në disponim. Bravo. Që E këtë do një shdo. Po, edhe lumja, ku me di që shme thotë, që shembull, na ka me vërtetu këtë punë që ta mujtë e mromt. Që po duhet për kujdesje për arjen. Kështu që na po rrina deri sa lumja shkon shkollë që është Pas do të më qu, që Pa sot pikë gjume. për moment. Kështu që po vjen keq ti i ropi kësaj dige. Qysh po mundesh me thonë kin këtë sen, kur ti e din që une, për ma shembull, nashta një qu pikë sabahit, nashta edhe i kena pas nej, o ametimin, a me kështu, edhe jam kon, shtet, jam kon pa pikë gjumi nashta, edhe jam kon aj që e kom majt nej në kulminacion. E vërtet. Edhe nashta, ton keni lyp ma para me flejt se unë, unë jam ai, tash që s'po folim kështu, po edhe më mbo më kon ma shumë njerëz, E vërtet. unë nuk di çka është lodhje, bile edhe vetëm kom rri. Tash Jo ti suli shkurr. unë po më Ajo të më thonë që kës- unë jam kur është puna në disponim high level s'ka lidhje sa po sa s'po flejt. I love. Oh, myti ne ti. A është ja. Kur e Jo, kësova është shumë e vërtet. Është po e vërtet është. Dyt jemi që është. Fakt dyt jemi. Që unë më gjatën. Gjatën më? Kjo ishte videoja e sot. Shpresoj që ju ka pëlqy. Shkruani në komente a me po pjesën e dytë. Edhe çfarë video tjetër mund me bëj diçka që në tavolinë me pyetje ose me çfarë sana, shkruani gjithsesi në komente edhe shihemi në video.